kapat med hängsar. Çeropat me veksa, tam rat yeshin, na ka ordyn beri, na ka potevdy. Na ka ordyn beri, na ka potevdy, novay dola pora, a heshti nanso. Hoca oltine, vetești din așor. Ia hoca oltine, vetești din așor. Pohete a vorite, fa poia coi melion. Koi mos po shome rushe ne servien si zon. E ne servien si zon, vie rime ti, oh tim qen, si lulen sakse. Faleminderit shumë, ke super knatësim ju pas. Mersi. Edhe pa dyshim që vitin tjetër, ndoshta me gjas bëhet viral një këngë tjetër edhe prapë në studio ju, a? Dhe që shala i kongë e mirë. Pse më thu një kongë e mirë? Shumë për më duket interesant. Pse më thu? Nuk ka kongë të keqë, a? Kemi shumë kongë të mirë, na. Kemi shumë kongë të mirë. Po, bërë. Kësë me bërë, të në një pëse jo. Mas një kemë kongë. Okej, tha që kena pëtët këngë, përmende kënga jute e preferu me kështo është, cila ishte kënga? Vinë vaporat me në.